apo përveç kujtimeve edhe librave tashmë, ke ndonjë objekt që ruan nga ai sistem? Objekt kemi gjetur një e kam gjetur në fakt të hedhur në një vend ku bëjnë ndërtim këtu në Shqipëri, në jug, ishte një pankartë nga ato që thoshin ruaje shokun gjatë punës. Dhe e kemi vënë në kuzhinë sepse im shoqë dhe unë ne kur gatuajm kemi fëmijë rreth rrotull dhe është gjithmonë rrezik që duhen ruajtur domethënë njerëzit e kemi vënë këtë, kemi këtë tabelën që thotë ruaje shokun gjatë punës si vjen nga periudha komuniste. Shumë interesante. Dhe me shansë jemi te libra dua të bëj edhe një pyetje tjetër, po nëse mundesh të më japësh një përgjigje si akademike. Së fundmi është bërë një anketë ku thuhet se 80% e shqiptarëve nuk lexojnë dhe një popull në zhvillim, një shtet në zhvillim si ky ynë vazhdimisht i ka të shpeshta këto raport të anketat, çfarë tregon kjo për një popull fakti që nuk lexojnë? Për mua kjo është një dhimbje shumë e madhe dhe unë në fakt në vite kam vënë re këtë edhe në angazhimin me kur kam vënë rallë në Shqipëri, nuk ose jam gjithmonë këtu. Po kur shoh, kur hap televizorin vëre që ka gjithnjë më pak programe kulture, gjithnjë më pak diskutime libra, gjithnjë më pak, mendoj që është një rënim shpirtëror sepse pa libra, pa art, pa kulturë, për te atyre kulturës thjesht të klikimeve ose të një popull varfrohet dhe nuk arrin pastaj edhe të kuptoj veten. Pa kulturë, kultura ajo që ndihmon një subjekt politik shoqëror që të kuptoj veten, dhe nëse nuk arrin, nuk lexon, nuk e kultivon këtë aftësi kritike, pastaj gjithë shoqëria rënohet më pas. Dhe fatkeqësia është që kultura nuk shkatërrohet nga sot nesër. Domethënë duhet, është një proces shumë i gjatë dhe kuptohet shumë vonë se sa domosht bërë.